Infrastruktura e rënduar rrugore karakterizon shumë rrugë të lagjes numër 8. Kamera televizionit ton këtë herë u ndal në rrugët i Sufera dhe Suldëneri. Problemet janë të dukshme. Gropa të mëdha plotuj dhe bardh dhe asfalt i coptuar. Drejtuesit e automjeteve që i përshkojnë shpesh këtë rrugë ankohen se amortizimi i saj është shkak për dëmtimin e makinave të tyre. E ndërkohë qytetarët shprehen se përveç faktit që nuk është investuar prej kohësh, rruga është dëmtuar prej automjeteve të tonazhit të rëndë që e përshkojnë atë çdo ditë. Gjendja rrugës këtu nuk ka më skandaloze se sa, sidomos unë rrinë Durrës, u bën ale rrit këtu në Durrës, rrugë më të këqija se sa këtu nuk ka bëva gji. Kysh ku ka hyrë demokracia, nuk vendor kush ma këtu. Asnjë nuk vendor këtu. Ne kemi frikë me dalë me makinë se ja gropa si që janë, ja si që pëjshif një dhe ju vetë, nuk ka gjë me kejtë. Gjendja e rrugës këtu është shumë e keqe, rrugët janë të prishura, është komplet gropa, si që shikoni vetë, kur vjen gjithë shi u qëraj, gjithë neve këtu duhet dalim me qizme. Këtu e jo skandalozë, për këtu jera në Kandahar dhe motër, është shumë keqë, nuk e ditë, shikni vetë, themi që jemi në Durrës është turp i zotë. Po që fabrikë që këtu levizin, bi 50 kamionë në ditë, të vishë mas një kamioni, peshëve të randa, se ato jenë probleme që ka sillë këtë rrugë shumë. Në këtë rrugë është gjithmonë e ngarkuar, dhe ka dhe një lëvizje shumë të madhe. Jo të rregull kupton ndërmjet makinave. Mendoni se shkaktojnë përqindjen e rrugës kalimi i kamionave? Po, patjetër. Shumë keq, qeveria duhet vëjë dorë shumë keq. Sa ka pa u investuar? Shumë kohë. 20 vjet. Një tjetër problem për qytetarët është mungesa një kapaku pusete në mes të rrugës, ku sipas një banoreje disa kohë më parë një fëmijë ka rënë brenda. Ata janë ankuar edhe tek ujësillës kanalizimet, por fjala e tyre ka rënë në vesh të shurdhër. Është hap edhe ajo puseta i ka shu kapaku, edhe këtu vjen një herë e keqe edhe një fëmijë ka ra para ca kohësh brenda. Kapaku pusetës sa kohë ka që mungon? Po bën gati një vit që mungon. Kemi shkuar edhe ke ujësillës kanalizimi, i kemi bërë edhe me letër dhe asgjë nuk është bërë. Asë edhe një lojë gjëje, s'kemi kapak. Po tani, ka qenë përgjigja? Kjo ka qenë përgjigja, nuk kemi kapak. Njëherë kanë sjellë punëtor, kanë ardhë punëtorët, si që erdhën edhe ikën, thapë se për këte kemi ardhë neve, tha, edhe asë një gjë më tepër. Në shumë lagje të Durrësit, infrastruktura rrugore është tejet e amortizuar, dhe po ashtu në shumë akse, kapakët e pusetave mungojnë, duke përbërë kështu një rrezik për qytetarët që kalojnë sidomos në orët e natës, kur ndriçimi mungon në disa rrugë të qytetit.